Zbardhe dëshmia e 74 vjeçarit Sheref Lela, personi i arrestuar nga policia e Vlorës për vdekjen e çobanit 20 vjeçar Indri Kosteja. Pronari i stallit në Mesaplik, ku ishte i punësuar prej muajsh i riu, ka deklaruar në polici se nuk ka lidhje me vrasjen e tij. E gjitha të shtrirë në tokë të pajet, ka thënë i moshuari para efektivëve të Vlorës. Dhe në këtë situatë, menjëherë mendova ta çoj në spital, ku mjekët më thanë se kishte vdekur. Policia e Vlorës konfirmon për Ora News se në vendjarrje në fshatin Vranisht nuk është gjetur arma që shkaktoi vdekjen çobanit Indri Kosteja. Nga fshati Dorës i Librazhdit, nga të dhënat paraprake të grupit hetimor, rezulton se në vendin e krimit janë gjetur njolla gjaku të viktimës dhe një gzhoje kalibri 6.2 mm, por jo arma e krimit, çka rrëzon automatikisht pistën e vetvrasjes. Bluti kanë përqendruar hetimet tek vrasja nga pakujdesia, por nuk përjashtojnë as vrasje qëllimshme. Ndërkohë po merren në pyetje edhe banorët e zonës për të mësuar më shumë rreth aktivitetit të përditshëm të riut nga Librazhdi, që ishte i punësuar në zonën e Vlorës si çoban. Policia e Vlorës ka shpallur në kërkim dhe dy djemtë e pronarit 74 vjeçar të arrestuar.